Jem fshatin Krej Leu, komune Kamenicës, Shaban Ahmeti, shtre antarën. Përshëndetje, Shaban. Përshëndetje. Qështje? Mirë, mirë. A mundesh më na fol pak për jetën, në të male? Po, ja shko më fol të jetëa që përdo këtë kushtet të shtira. Tjera të senë... Me shka mirë, rritë? Me kushtja, e qështë, kushtë i një kushtë, diqka më përnu, diqka, diqka, ka pa kushtja. Pionoza, kështu qova, se këtë ju në të angëvojmë, që fartë punë të ranë së përpënëllë, që ty. Shpija veç më pëdhjo, ka që kja bashkë gjyshta shpijës nuk a jeme, që veç të dy sëpën këtë onin, aja në tonë është e vlaotë. A jetën të vaj? Këtu jetën, nëherë këtu, shkon në kamenisje të privatë, në banesre, në vje këtu ka pake, e që ti në është në tonë pjesë, a ti në është të ti në këtë onin mjatë. E që shetë në mërë në sociala? Jo, vëllë, veç të shka prim ka pak në zezë, që shtë në për kushtë jetë, kushtë ka pak në edhi, që shtë një ditë, atë një ditë, atë ka pak, sa ja. A po më në medal? Po, po më. To, ka keni, apo në mitë? Dë bosh edhe që të ka pak, e për një ka pak, të si ja. Së masë më në cive, që po mojmë shtë më me dzolë ka pak, që mamë. Dhe që të ke li? Që të kom li? Që të jem rritë? Kja dukën vitet e 70 u marua kja shpije. A tha në gjithë dorën e kush? Allo, jo, ty, e ka pak si. Jo, allo, jo. Veç veç që të shka po më lejme më vojda orë, ka pak. A keni bo kërkes për ndim në i kanë? Jo. Jo, s'kemi bo. Emre ju i motër? Zylfia. Zylfia, për në thu di fjallë, Zylfia. Qa marrë kemë për e ti, ka të zeqë. Veç me zërin të shti se me s'fun, kom pos paradis në këvi, jam për nosa, për kombe, qështë, për shtipjer, për shqirë, për tëna, për tëna bankë. Po dhe për të fazë, mas qirë të kësha pos, veç të kësha pos të shpizë. A më nënë që kime bu në herë? Qa moshe kine? 52 vjet. Ne ku na ble një banes? O, është për bjefte. O, është për bjefte. Kusht ka hon, kusht e ka një. Nis këtë farë puna, Allah, është për bjefte. Shola është një hodë. Shola e zonë. Për hajë? Për kësi. E këtë zërëfëshin, për hajë u kohët. Për hajë, e këtë zërëfëshin. Për hajë u kohët. Qa ki berat? I një, këna një që shkën për rostën. Se ki asë fesë asë farë? Ja, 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 që kur që asë këndoj me ta. Veç këna një për rostën. Qka të ka shti me marë iniciativë? Shpija. Shpijin për e këmë po. Keni ardhe, keni vizitu. Këna vizitu. Shpijin edhe Merakive të kjera. Edhe për shashatën e ju. Shalla zote, ja këtë në kohë mas mire. Nësë të shikon njësë shumë mujtë me orderi qëta. Informatat shtes. Informatat shtes. Berat Fizullah me familjen i kanë bledha për këta komplet 22.500. Okay. Banesa ka kushtore 32.000 euro me mobilin. Mobilin. Tiret. Piktime mjetë dhe jep shashatë, për në donatorën. Allah, ish për blerë gjithë.